aktivitete këto që normalisht duhet i takonin qeverisjes, që paguat në taksat e shqiptarëve edhe për të përkujtuar këto momente të rëndësishme shqiptarëve, por që i kalën edhe këtë 25 vjetor, sikundër 25 vjetorin e ngritjes për demokraci, të cilë për vjetorin e ditë kaluar me një harres freudiane, kuptimin e plot fjalës pra një harres kriminale. Se Shqipëria ka nevojë për kultin e individit, jo për kultin e individit diktatorial. Jo për kultin e individit që shembëm 20 vite më parë. Jo për simbolin e njeriu diell nga e cilat varet ekzistenca e çdo robi, e çdo sklavi, e çdo proletari, e çdo demokrati apo çdo socialisti. Jo kultin e individit për cilin duhet frasim rroftu dhe si parti sa her marim dorë tapitë e legalizimit, apo na kthehen si shërbime taksat që na merren nga xhepat tanë. Por për kultin e individit lirë, pa cilin demokracia mbetet një formalitet, i cili nuk ka nevoj, as të fritet, as stimulohet për protest, por i prim protestës sa herë që këtë qeverisja e lënë valjë, e kërcenon, apo që është me keqja e rikëthen në kohët e erta kur e trajton si robë, si sklavë, si qenje, që duhet jetë lumtur që i shtrëngon dorën udhëheqësit, për të marrë tapin e legalizimit që i takon, për të marrë shërbimet për cilat ka paguar në kokën poshtë dhe pa kërkuar llogari edhe kur gjysma e parave vjen.